Ku shkon djali jem? Po shkoj deri te baba i asaj çikës. Aj. A jam mirë? Mos po dokna pak i lodhun, se qëtu ma ka pru opozita me këto farë dallaveret e tyre. Kurr, kurr votën s'kam jau dhonë. Kurr! Ishalla ky popull e qet ndonjë parti të re, e lindin djem të ri e shkollohen e arsimohen se me qita kurr! Zemra u lodhe. Jo, u lodhe ti? Jo, jo. Ça bone ti, u lodhe? Pa qysh s'u lodha me qitë politikë. Shpirtin qitu më kanë pru. I zemër, lene politikën të mirremi ma mirë me punë tona, me vajzën. Mirë e ki, mu marrë me vajzën tonë, është ma s'mirti, jo me kitë politikë të flliqtë. Tuta, qysh e gjet more vajza jonë atë djalë, atë djalin e Kurumit? Qysh u mashtrun ta? Qysh u mashtrun atë katunar? Tani zemër, djali ishte i bukur. Tash pse është katundar, s'ki çka mi bo. Plot Prishtina u mbush me katunar, s'ka vajza edhe me dasht, kon me gjet tjetër. Katunar po, po këta ishin mas lufte tamon katunar, se ata katunarët që i kemi njoft na para lufte, ata janë kon katunarë barom të çirum. Ai katundari duhet mi ndrru shtatë lkura për mu bo qytetar. Tani zemër çika vet e ka zgjidh. S'kena çka me bo. Masi ajo po e don, e dojmë edhe na. Ti duje pra, po unë s'e du. A thu me cilën parti është se? Po ça po na nin neve me cilën parti është, për zotin. Ti po thu mos u përzi n'politikë. Pe vet se nuk po muj me bajt me blu, qitu po m'zihet diçka. Si t'vjen du me vet edhe shpryna cilën parti është. Le bre zemër se na idhnohet çika. Po le t'idhnohet. Ku je zemër? Mirëdita, si je zonjë, a je mirë? Hajde, urdhnoni. Bab, si je? Mirë, babit, mirë. Si je, a je mirë? Mirë, ju? Vallon që. Hajde, ulu, na. Hajde. Artani. Që po kesh? Pse po kesh, Dren, ça ki? Që po kesh? Drejtori i shkollës, ton këto vjet i paska kaq i vjetër, emnin Artan. Po si mas teje qysh duna me pas un emnin? Po i me vjet që i paske, të kish shku emni Aslan, Abdurrahman, Avdyl Mexhid, Avdyl Qerim. E pse burrë jem me pas qasi emna pa lidhje të gjatë? Ky ka qenë profesor, ka qenë drejtor, nejse tash është pension, mirëpo emni Artan bash i përshtatet, bash është emni i bukur. Unë e kam edhe një problem tjetër. Për shembull, qysh me thirrë unë këtë axha Artan? Po më duket si me konë moshator me mu, si me konë filimer. A mi thonë për shembull, axha Aslan, ose axha Abdyl Qerim, axha Abdyl Mexhid, diqysh ma burrë po duket. Si filimer? Po unë pikërisht për shkak të emnit jam martu me të, bash emnin e mirë e ka Artan. O ty ta rujt zoti po mas mirti i ke shku Abdurrahman qe kqyre Abdurrahman taman. Ti a je ardhë mu njoftu me ne, a je ardhë mu tall me ne, djalë i mirë? Jo jo mu njoftu jom ardhë veç a din më vike fort fort interesant më vike e ti Inxhe qysh e po the emnin? Unë e kam emnin Teuta. Pse po kesh më zi? Pse simbas teje qysh po dofshna unë me pas emnin? Po simbas meje, burri Abdul Rahman, a qysh e pa? Ti, Kadife, Hanife, Rabishe, a naj qësi emni? O, zot Artan Rabishe, unë, o, dhe me vratë, Po, që bërja dhe ujë nëse ti rëmë pak vëllo. Po pse bre, po qa po emni Rabishe, po shumë i mirë është. Vallahi shumë i mirë emni Rabishe është. Që t'ja dhe ujë. Oh, oh. Oh, zot. A je ma mirë? Mam. Ora bish. Pështoj, pështoj, pështoj. Ti Dren, a ke ardhë me ma lyp dorën mua me bo hajgar me familje tem? Po ku mos me bo hajgare, bre, po këta ishin katastrofë. Po ku muj me thirrën e nonën tonë, qysh me thirrën e nonën tonë, Inxha Teut. S'ki nevojë ti me më thirr Inxha Teut, po zonja Teut. Masnej unë jam edhe mësuse. Edhe drejtori i shkollës më thirr shumë ëmbël. Më thotë zonja Teuta. Ashtu ëmbël e thërret, por ma ëmbël se unë kërkush nuk e thërret. Unë e thërras Tuta zemër, ajo me thotë Tani shpirt. E ty Inxhe qysh the që të thirr drejtori? Teuta xhanëm. Teuta xhanëm? Po. E ty axha Artan a hiç s'po të vjen mërzi që drejtori po ta thirr Teuta xhanëm gruna? E pse m'u marrë ti inati? Këta janë kolegë, bile bile shpesh pinë kafe vetëm. Oh, po besa mbrëmë bash dulëm bashkë shetitëm nëpër Gërmi, vetëm unë e ai, pak në ajër të pastër, edhe bash jemi knaq. Shuj bre mami se ky veç pishtin me fol, e po tallet me juve. O, nuk po tallna, jo, veç pak hajgare bre po bëj. E pse po bën hajgare? Po qysh bre mos me bo hajgare, po këta kë kanë pa lidhje, qysh emnin Artan edhe Teuta. Artan e kam dhe pikë, me e ndrru nuk e ndrroj, po ty po të pys, a pe don Yllzën a s'pe don? Trego! Nuk pe du edhe pikë. Hej hej, qysh more po do mu m'lanë? Hajt be Dren se e përbi bostanin edhe s'i ngojna këta hiq. E a del ti me drejtorin vetë në Gërmi me marrë ajër të pastërt? Jo jo, kurrë. E a e len me të thirr Yllza xhanëm? Jo, kurrë. Baca Asllan, për hajr. S'e kom Asllan, po Artan. Hajr paç? Nuk kam. Edhe ty të kom për hajr. Për hajr, Inxhe. Hajr paç. E mu me më fol se unë do të me shku se babën tem qeveria edhe pak e emnon ambasador në Amerikë e pa mu nuk mun e man fjalimin, vallaj. Në Amerikë? E me cilën parti është baba jot? Me LDK-n. Me LDK-n? Po bile edhe o kogja i rëndësishëm për partinë ai. Po, a? Po pro, hajde ditën e mirë. Ditën e mirë. Se shkova unë, ditën e mirë Inxhe. Yll, hajde. Hajde, ditën e mirë. Ditën e mirë. Teuta zemër. A e nive, kurum kurumlia ambasador. Në Amerikë, unë drejtor, profesor, magjistër, edhe nuk mujta kurrë n'jetë m'u bo kurgjo, as ambasador, as u, në fund, meta me 140 euro, një pensioner, as mos me mujt me ble një paqetë duhan. Le bre zemër, se katundari kudo që ta çojsh katundar jet. Katunar po, po unë jom met shtaz, shtaz, shtaz! Jo bre zemër nuk je shtaz, po je drejtor. Ani drejtor në pension, po drejtor. Jo, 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 unë jam shtaz, shtaz! E Kurumi ambasador në Amerikë. Ambasador në Amerikë, Kurumi.